Shkupi zyrtar nuk është entuziaz rreth vizitës së shefit të diplomacisë greke Evangelos Venizelos. Sipas analistëve në Maqedoni, ai do të paralajmërojë autoritetet e Shkupit se çështja e emrit nuk është thjesht një mosmarrveshje, por detyrimi i Maqedonisë për të dhënë prova në drejtim të fshinjësisë së mirë. Ke pazi danë na prynë koi gaf. Do të kujdeset të mos bëjë ndonjë gaf, ndonjë gabim në kuptim të favorizimit të madh të Maqedonisë, sepse nga ana tjetër e presin kritika të ashpra të partive ekstremiste në Greqi. Edhe Maqedonia do të jetë në një pauzë apo në një heshtje rreth çështjes së emrit. Në një kontekst të tillë, nuk duhet të presim asgjë tjetër veçse të sillemi si mikpritës të mirë dhe të mos ndjesim incidente, thot Nano Ruzhin, ish ambasadori i Maqedonisë në NATO. Ndërsa analisti tjetër, Marcel Bilalli, thot se edhe vetë qeveria maqedonase nuk ka vullnet të zgjidhë çështjen e emrit. Jo që nuk ka disponim pra që ta zgjidhë një çështje të cilën vetë imponoi. Por ajo si duket vazhdon pra me montazhe dhe shantazhime, me diskualifikime dhe me nacionalizëm ta satanizon një vizit tillë që shumë dëmt Republikës Maqedonisë. Pra unë nuk jam optimist se kjo strukturë ka vullnet politike, jo, nuk flas për kapacitet, pra se ka vullnet politik ta zgjidhë emrin, sepse atë ka vetëm një maskë nga e cila fshihen shumë shka që kanë bënë për fat keq me nën tokën. Vizita e ministrit të jashtëm të Greqisë, Evangelos Venizelos, është e para pas rreth 10 vite ngrirje të marrëdhënieve mes Shkupit dhe Athinës.